Jemi rikthyer në studio, po flasim për rastin e ish zëvendës kryeministrit Arben Ahmetaj, ku sot Këshilli i Mandateve dhe Imuniteteve i ka hapur rrugë zyrtarisht kërkesës së SPAK për arrestimin e ish zëvendës kryeministrit. Ndërkohë, në këto momente gazetari Artan Hoxha ka publikuar një foto, duke qenë se ka shumë dilema për vendodhjen e Arben Ahmetajt se ku është. Është pikërisht kjo foto që po shikojmë, e bërë sipas gazetarit Artan Hoxha, ku Arben Ahmetaj ndodhet në një nga aeroportet e bashkimit Europian, transit, thot, duke pirë një kafe, me celular në dorë, syzet mbi tavolinë, dhe si pas Artan Hoxhës dua të lexoj vetëm diçka që më bëri përshtypje, thot, në fakt, njeriu më i kërkuar në Shqipëri që ka trazuar të gjithë elitën politike dhe opinionin publik në vend, rezultot të jetë shumë afër se sa lindja e largët apo vendet pra ku është përmendur që mund të jetë Arben Ahmetaj, siç ishte Kanadaja apo Dubai, Katar e të tjerë. Nuk e ka kaluar oqeanin, thot, as ata Atlantik për në hemisferën perëndimore, as oqeanin Indian për në lindjen e largët. Madje nuk e ka kaluar as detin mesve. Në foto është i zëvendës kryeministri duke shijuar kafen, ndërsa është tranzit në njërin nga aeroportet e Bashkimit Evropian. Dhe foto, thot, është një aeroport shumë i rrahur nga shqiptarët, dhe besojnë në një nga specialistët apo ekspertët e fushës të angazhuar fuqimisht të ditë mund të më ndihmoj për cilin aeroport bëhet fjalë, thotë, derisa unë ta konfirmoj nga dy burime serioze. E sigurt se fotot nuk janë realizuar nga satelitët Albania 1 dhe Albania 2 të qeverisë shqiptare.